jam doktor Eshal Ketapere dhe kur në jetën time nuk e kam bërë që pacienti të shkojë në spital privat. Pacienti me kancer duhet të trajtohet në spitalin onkologjik. Duhet të jetojnë gjitha spitalet private për aktivitetin që kryen. E falenderoj dhe prokurorin për punën që ka bërë. Duhet një ndryshim rrënjësor në onkologji. Unë do prononcohem mbrapa, sot kam ardhur të mbroj veten time, jam komplet e pafajshme, do prononcohem mbrapa nëpër media dhe do sqarohet gjithçka. Ju lutem mediave, ju bëj. Jo. Ju punoni në klinikë private, krahas klinikës fetërore? Një klinikë private unë nuk punoj. Unë kam 10 vite, kam prit një minutë. Po sepse më keni mërzitur ju gazetarë, se më keni shtrembëruar fotot, më keni edhe më nxirrni të gjitha, mos e shkurtoni problemeve. Po më interesojnë dhe ato fotot me sytë kështu, me sytë ashtu. Jo, po duhet të ruhet etika, pra atë punë keni mbaruar. Në Shqipëri mungon etika. E ruani ju etikën? Po e ruaj deri në fund etikën, sidomos me pacientin neoplazik, sepse kam dhe pacient me kancer në familje. Dhe di çdo gjë çdo thot një pacient me kancer në familje. Çfarë ndryshime duhet bëhen? Ku duhet të ndryshojë struktura e spitalit, duhet të ndryshojnë pajisjet, duhet të ndryshojë gjithë. Dhe jam shumë e lumtur, një minutë. Po prit të mbaroj. Jam shumë e lumtur me prokurorin, që prokurori e ka quajtur rrugëtimi. Edhe duhet që çdo njeri në qelizë ta di rrugëtimin e pacientit neoplazik deri në fund. Në spitalin ton nuk ka shkelje. Mund të ketë dikush që mund t'i drejtojnë në spitalet private, sepse gjithë personat që merren, që janë të punësuar, mund të jenë të varur nga ekonomia, më the të thash, por duhet të sqarohen mirë gjërat se kush i ka drejtuar pacientin në privat. Kush i ka drejtuar? Cilë është marrëdhënia juaj? Kush dhe ku drejtohen për në privat? A keni bërë ndonjë denoncë? Unë nuk jam shteti, moj zot. A e keni denoncuar si fenomen time? Unë përfaqësoj veten time dhe në momentin kur unë kam mbledhur dosjen, një minutë se e di unë që i di gjithë aty. Një minutë. Unë kur kam mbledhur dosjen time për të konkuruar për të drejtuar atë institucion, dosja ime ka përfunduar në plera. Zonja Pere, sot jeni shkarkuar nga detyra. Pacientët e privati, cili mjek? Kush është shkarkuar nga detyra? Unë nuk kam. Jo, nuk ministres. Jam e shkarkuar. Ju do vazhdoni çonin në politikë. Ti ore të jashtë.